Fronti Evropian ka akuzuar se përfaqësimi i shqiptarëve në institucione është thjesht formal dhe jo real. Rasti i fundit i denoncuar nga BDI është pranimi i 12 maqedonasve dhe vetëm 3 shqiptarëve në konkursin e fundit të qendrës për menaxhim me kriza, ku drejtori është shqiptar. E rikujtojmë opinionin se fryma e marrëveshjes së Ohrit nuk mund të zbatohet me shqiptar dekorativ në krye të institucioneve që zbatojnë urdhra nga qendrat antishqiptare të vendimarrjes. Ne nuk do të lejojmë që përfaqësimi i shqiptarëve të reduktohet në emra dhe poste, ndërsa rezultatet janë përjashtimi dhe varësia politike. Shqiptarët nuk duan favore, duan barazi reale, dhe BDI është dhe do të mbetet zëri i tyre i pandalshëm, thon nga BDI. Këtyre akuzave të opozitës shqiptare dhe eksponentëve të saj u kundërpërgjigj zëvendës kryeministri i parë Izet Mexhiti, duke theksuar se këto deklarata paushale vijnë nga mungesa e vizionit dhe argumenteve. Nëse kanë të punësimet, edhe njëherë potencoj le ta zgjedhin vitin kur kanë pas zenitin e punësimeve në këto 20 vite, t'i krahasojnë me punësimet që i bën vlenin vetëm brenda një viti. Kur i kemi fjalën tek përfaqësimi adekuat, përveç se e kemi të kalu zenitin, nëse ato kanë bën brenda një viti një numër të konsiderueshëm, hajde dalim edhe t'i krahasojmë ato se sa shqiptarë punësojnë në kohën e tyre sa kohën tonë. Mos flas për avancimet e 800 shqiptarëve në administratën publike dhe shtetërore. Edhe nga Aleanca për Shqiptarët Krahu i Taravarit dje denoncuan se në Nomagaz Shkup nga 102 punësimet e bëra periudhën e fundit, vetëm 19 janë shqiptar. Nga kjo parti shtuan se pavarësisht përpjekjeve për të krijuar iluzionin e barazisë dhe përfaqësimit, të dhënat konkrete zbulojnë të vërtetën e hidhur për qeverisjen e Vlenit.